Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Ditente 24 shkurt 2022, këtë ditë bota nuk do të harroj kurrë. Ditën kur ulëheqja ruse me në krye Vladimir Putin nisi një luftë të madhe kundër Ukrainës. Ditën për të cilin ukrainasit dhe miqtë e tyre në mbar botën prej kohësh ishin të përgatitur e megjithatë shpresonin se ajo nuk do të vinte kurrë. Ditën të cilën Kremlini thjesht ndezi një luftë të madhe në Europë. E gjithë bota është me sy nga Ukraina, por sa e fuqishme është Rusia ushtarakisht, si paraqitet teknologjia ushtarake e secilit vend Rusi-Ukrainë dhe cila është dhe do të jetë strategjia e pushtimit. Në këtë episod në alarm do të tregojmë luftën e ashpër, strategjit, armatimet, rënjen e tregun ndërkombëtar si dhe rolin e paleve të treta si NATO dhe Bashkimi Evropian. Kush do të jetë lëvizja tyre në këtë luftë e cila paralajmëron nisjen e një lufte të mundshme të tretë botërore. Trupat ruse bombarduan Ukrainën të njëjtën herë në mëngjes. Në sinistër të tyre ishin bazat ushtarake nga ajri dhe nga toka, ndërsa banorët ukrainës u dyndën nëpër trena për t'u larguar. Tanket dhe trupat ruse kaluan kufirin duke filluar një sulm frontal, që mund të ndryshojë rendin gjeopolitik me pasojat që kanë filluar të ndjen tashmë në të gjithë botën. Duke filluar një nga veprimet më agresive ushtarake që nga pushtimi sovjetik i Afganistanit, presidenti Vladimir Putin injoroi dënimet nga e barë bota. Ai kërcënoi vendet e tjera, me pasoja që nuk i kanë parë kurrë ndonjëherë. E në rast se ato ndërhyjnë, ai me gjatësi ju referuar arsenalit bërthamor të vendit të tij. Rusia nisi një sulm të shkallës së gjerë kundër Ukrainës. Autoritetet flasin për qindra të vdekur, qytetarë të plagosur e shumë të zhdukur. Sipas raportimeve, Rusia ka sulmuar rrojet kufitare dhe disa infrastruktura të Ukrainës. Ushtria ruse nisi me pushtimin e Ukrainës në disa fronte. Konkretisht, trupat kaluan nga kufiri nga Bielorusia, Krimea dhe krajina e Donbasit. Por sa e fuqishme është Rusia në të gjitha aspektet kundrejt Ukrainës? A është kjo lufta e tretë botërore? Rusia goditi me raketa shumë qytete të Ukrainës, përfshirë dhe krye qytetin Kiev. Sulmi filloi më njëherë pas një fjalimi në televizion të presidentit rus Vladimir Putin rreth orës 4 të mëngjesit, gjatë të cilit ai u shfaqi zemëruar e duke theksuar se nuk mund të toleronte më ato që ai quajti kërcënime nga Ukraina. Ai paralajmëroi se nëse ushtarët Ukrainas nuk i dorëzojnë armët, ata do të jenë përgjegjës për gjakderdhjen. E më njëherë pas fjalimit të tij, u dëgjuan shpërthime intensive raketash në qytetin lindor dhe më pas u dëgjuan shpërthime sporadike në periferi të Kievit nga drejtimi i aeroportit kryesor ndërkombëtar Borispil dhe aeroportit të tij të dytë Zhuliani. E më pas, Ukraina shpalli ligjin ushtarak dhe ndërpreu marrëdhëniet me Moskën. E ndërsa u bëri thirrje të gjithë qytetarëve të saj të jenë të gatshëm të mbrojnë vendin e tyre e të paraqiten për t'u armatosur. Por, le të kthehemi pas në kohë. Çfarë ndodhi pak ditë më parë, para se Putin të merrte vendimin për të sulmuar Ukrainën? Aty ku duk se situata po zbutej në kufirin e Ukrainës dhe Rusisë, dhe Ministria e Mbrojtjes ruse deklaroi se po të rrisë trupat, aty filloi dhe përplasja e ashpër e kësaj lufte. Gjithçka ndodhi me shpejtësi. Së pari filluan lëvizjet nga nëndecet dhe anijet amfibe në detin e zi, deri tek raketat balistike me rreze të shkurtë veprimi, tanket si dhe predat rreth skajeve verlindore të Ukrainës. Dhe loja e shahut filloi. Rusia ka mundësinë ta godas nga toka, ajri, ndoshta dhe nga deti. Mbi të gjitha mund të godas në çdo lloj distance përmes raketave balistike të cilat i disponon me shumicë. Ndjekim strategjinë e pushtimit rus. Ministria ruse e mbrojtjes deklaroi pak ditë më parë se trupat shtesë që ishin vendosur në gatishullin e Krimes ishin duke u larguar nga aty pas përfundimit të stërvitjes ushtarake. Mirpo deklaratat u pritën me mosbesim në Kiev, por dhe në Perëndim. Rusia, e cila vazhdimisht ka mohuar planet për pushtimin e Ukrainës, pavarësisht mbledhjes së 100.000 trupave afër kufirit, e konsideronte shqetësimin e Perëndimit për pushtim si një histeri. Dhe kjo ishte skema për të qetësuar Perëndimin, e nga ana tjetër plani i diazor ishte të bombardonte Ukrainën. Dhe këtu fillon loja e shahut. Rusia sulmon Ukrainën me pretendimin se po mbron popullsinë civile, të ashtu quajtur në Republika Popullore në Donetsk dhe në Luhansk, ku sipas Putin po kryet gjenocid. Por Perëndimi beson se plani i tij është për të marrë në kontroll të gjithë Ukrainën. Por sa e fortë është Rusia ushtarakisht?
E përsia makinerisë ushtarake ruse përballë ushtrisë ukrainase, tashmë analizuar gjerësisht, është e qartë e vendimtare dhe nëse merret parasysh thjesht tabloja numerike, nuk ka qoftë edhe një zë armatimi ku Ukraina t'i afrohet Rusisë. Rusia ka 4 fishin e personelit ushtarak aktiv krahasuar me Ukrainën. Ka 60 herë më shumë mjete luftarake detare, 10 herë më shumë personel luftarak detar, 6 herë më shumë tanke, 6 herë më shumë mjete të tjera të blinduara, 2 herë më shumë artileri, 10 herë më shumë avion dhe helikopter ushtarak, 500 njësi raketash balistike ruse në krahasim me pak njësi të tilla ukrainase. Ukraina nuk është në NATO, dhe vetë konflikti është parashtruar nga Kremlini, por dhe nga komentues të shumtë, të cilët janë referuar antarësimit të mundshëm të këtij vendi në Aleancën Atlantikut Veriorë si justifikimin kryesor për agresionin rus. Ndërkaq NATO ka pajisur Ukrainën me rreth 2000 armë kundër tank, por shumica ekspertëve dyshojnë se kjo ndim mund të ketë ndonjë ndikim real te ekuacioni tërësor të konfliktit. Por përveç kësaj, Ukraina është e vetme përballë Rusisë. Ukraina nuk ka mbështetje të mrifillt ushtarake nga partnerët perëndimor, dhe shumica ekspertëve pajtohen se në rastin e një lufte ndihma do të kufizohet në informacione dhe inteligjencë ushtarake. Pra me pak fjalë, Ukraina është vetëm. Arma e vetme në dispozicion të NATO-s dhe strukturave perëndimore janë sanksionet e ndryshme mbi Rusinë. E ndërsa në anën e saj, Rusia ka krijuar organizatën e Traktatit Kolektiv të Sigurisë me Armeninë, Bielorusinë, Kazakistanin, Kirgistanin dhe Tajikistanin. E ndërkaq në rol vëzhguesi në asamblenë organizatës është edhe Serbia. Me përjashtim të Bielorusisë, nuk priten që vendet e tjera të kenë ndonjë rol domethënës në konflikt. E megjithatë, Joe Biden njoftoi një raund të ri sanksionesh ndaj Rusisë pas sulmit të Ukrainës. Sanksionet kanë në objektiv bankat ruse, oligarkët dhe sektorët e teknologjisë së lartë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet aleate do të bllokojnë asetet e 4 bankave të mëdha ruse dhe do të vendosin mekanizma kontrolli ndaj eksporteve dhe po ashtu do të vendosin sanksione ndaj oligarkëve. Mirpo presidenti rus tha se Ukrainën e lan të baltë të luftonte vetme dhe askush tjetër nuk rroku armët i vinte në ndihmë e t'i jepte garanci për antarësimin në NATO. Mirpo a e prek kjo luftë Shqipërinë? Lufta e Rusisë dhe pushtimi i Ukrainës, përveç pasojave në njerëz në këtë luftë, e cila nuk dihet sa zgjat, do të sjellë rritjen e çmimeve të naftës dhe të gazit në të gjithë Bashkimin Evropian, por kjo do të ndihet më fort në Shqipëri. Revista e specializuar ekonomike Monitor ka shkruar një artikull ku thotë se çmimi i naftës në Shqipëri mund të arrijë në 2500 lekë të vjetra për litër, afro me 2000 lekë që është sot. Por nuk mbetet vetëm tek energjia dhe karburanti, kjo rritje pritet me çmimeve për qytetarët shqiptar. Duke ditur se afro 51% e grurit importohet nga Rusia, kryesisht Ukraina, dhe duke qenë se janë vende në luftë si dhe sanksionet e Bashkimit Evropian dhe SBA-s, pra me pak fjalë nuk do të ketë import nga këto dy vende. Dhe kjo do të sjellë rritje të menjëhershme të çmimit të bukës edhe të gjitha nën produkteve që vijnë nga mjedhi grurit. Ashtu siç paralajmëroi kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka, të cilët së bashku me të gjithë dhomat e tregtisë, ajo shpreh se do të kemi efekt zinxhir në çmime duke rrezikuar jetesën normale të shqiptarëve. Ndaj kjo luftë do të sjellë pasoja të rënda në të gjithë botën, dhe vetmja shpresë është një zgjidhje NATO-s dhe SBA-s për ta parandaluar këtë luftë e për të mos rrezikuar një luftë të tretë botërore, e cila do të ishte katastrofike për njerëzimin.